Përdoruesi të lotove sportive, të cilët zhvillohen në informalitet të plot pas ndalimit me ligj të këtij aktiviteti tashmë prej 2 vitesh. Pavarësisht kufizimit ligjor, duket se platforma të ndryshme nëpërmjet websajteve të ndryshme apo platformave online ofrojnë mundësi për të vendosur një skedin. Ky aktivitet është evidentuar nga policia dhe në disa raste kur lokale të ndryshme janë vendosur në shërbim të lotove sportive. Në më shumë se 10 ditë pas nisjes së kampionatit evropian të futbollit, vetëm në Tiranë janë arrestuar 7 persona, të cilët pas informacioneve të policisë ushtronin lojërat të fatit. Policia sekuestroi 3 aparat celular, të cilët 3 personat i kishin në përdorim për të vendosur skedina. Nga fillimi i janarit dhe deri më tani vetëm në Tiranë janë zhvilluar 14 operacione nga ana e policisë, në të cilët në prangë kanë përfunduar 12 persona dhe janë proceduar 5 të tjerë. Pas kryeqytetit arrestuar për këtë vepër penale renditet qarku i Korçës me 5 të tillë. Edhe pse në një periudhë 6 mujore janë zhvilluar 18 operacione për zbulimin dhe sekuestrimin e lojërave të fatit. Fieri, Gjirokastra, Elbasani dhe Durrësi, sipas policisë, në këtë periudhë nuk ka asnjë person të arrestuar, as të proceduar dhe madje asnjë operacion i ndërmarrë nga policia. Në 12 drejtori të vendit që nga fillimi i janarit dhe deri tani në qershor, janë ndërmarrë 52 operacione, me 25 persona të arrestuar dhe 40 të proceduar. Sipas ligjit, organizimi i lojërave të fatit dënohet me 2 deri në 5 vjet burg.